Vllaznia e voleybollit për meshkuj do të marrë pjesë në kupën organizuar nga shqiptarët e Maqedonisë me rastin e festës së flamurit. Madje edhe emërtimi i këtij turneu është Dita e Flamurit na bashkon në Uskan. Ajo do të zhvillohet ditën e diel dhe të hënë, dhe në të do të marrin pjesë 4 ekipe shqiptare, pikërisht Shutova e Kërqovës, Vllaznia e Shkodrës dhe 2 ekipe kosovare. Pikërisht për shkak të këtij turneu, ekipi Shkodran ka bërë dhe një ndryshim në kalendarin e ndeshjes së kësaj jave të kampionatit shqiptar, ai që duhet të luajë në Qazim Dervishi me ekipin Elbasanit, por me mirëkuptimin e këtij të fundit dhe me aprovimin e Federatës Shqiptare të Volejbollit, është rënë dakord që kjo ndeshje të luhet në Elbasan dhe një fazë tjetër pastaj në Shkodër. Në këtë mënyrë, volejbollistët Shkodran mës ditën e së shtunës do të luajnë ndeshjen e kampionatit dhe më pas do të marrin rrugën drejt Maqedonisë për të marrë pjesë në këtë turne. Katër ekipet pjesëmarrëse pra janë të tre shteteve, Maqedonisë, Shqipërisë dhe Kosovës. Ekipi vendas dhe organizatori i këtij turneu, Shutova e Kërqovës, do të përfaqësojë Maqedoninë. Vllaznia përfaqëson Shqipërinë, ndërsa Kosova do përfaqësohet me Drenicën e Skënderajt dhe Lubeteni i Ferizajt. Ndeshja gjysmëfinale do të zhvillohet ditën e hënë, me datë 28 nëntor, ditën e flamurit, një aktivitet shumë domethënës dhe jo më kot. Edhe drejtuesit e Vllaznisë kanë vlerësuar seriozisht propozimin e ardhshëm, duke i dhënë më njëherë një po, dhe natyrisht që përveç se për të marrë pjesë, do të kërkojë edhe ta fitojë këtë turne.